Pra për ju këto, gjithkohës jeni në Gjirokastër, zoti Shehu? Po, jam kryesisht në qarkun e Gjirokastrës, në të gjitha bashkitë e qarkut, dhe është krejt normale një gjë e tillë. Do të thënë, ka filluar një fushatë elektorale për zgjedhjet administrative, por që kanë një rëndësi të madhe, sepse janë në nivelin e të gjithë vendit. Ka filluar me një mobilizim të plot nga strukturat e Partisë Demokratike, nga koalicioni, Bashkëfitojmë, basi kaluam një proces riorganizimi, basi kaluam primaret. Tashmë jemi në betejën politike normale që është në Shqipëri, por që ka një veçari, sepse në Shqipëri realisht rregullat demokratike nuk respektohen. Sa? Sepse ka një tendencë për të përdorur të gjitha aparatet dhe mekanizmin shtetëror, që nga policia e shtetit, e theksoj, policia e shtetit, në qarkun e Gjirokastrës, ku keq përdoren strukturat e policisë së shtetit në bashkitë ndryshme për të bërë presion njerëz dhe edhe ku oficerët e policisë janë prezent gjithkohon aty duke kapur njërin tjetrin duke bërë prezent. Policia e shtetit e qarkut të Gjirokastrës e kanë fjalën. Ktu mund të jenë janë edhe gjithë tjerë, po e kam llapin për atë. Nga një keqpërdorim i administratës shtetërore, i jashtëmtarëve, i personelit shëndetësor, duke i detyruar të bëjnë pjesë me dhunë e fushatës elektorale të Partisë Socialiste. Po ata s'kan mitingje, kanë vendosur të qëndrojnë larg mitingjeve, bëjnë takime dhe mbjellin pemë. E dini ju që i kontrollojnë dhe lajket që bëjnë në Facebook, i kontrollojnë dhe në Facebookun, janë të detyruar të bëjnë lajke, po panë se i bëjnë një përfaqësuesit opozitës, thirrën dhe kërcënohen, pas andaj, që gjëra që realisht janë të paimagjinueshme për një botë demokratike. Presionet të tjera pasaj... Ju keni patur ankesa direkte nga të tillë? Absolutisht, keni pas ankesa direkte nga njerëzit të... Që janë pjesë administratës? Që janë pjesë administratës, të verifikuar plotësisht, që janë thirrur, që detyrohen në mënyrën kryesisht arbitrare të involvohen në veprimtarinë politike të majorancës që është sot. Pra, unë do thoja se është një situatë e tillë, por që unë e konsideroj të pashpresë për majorancën këtë gjë përballë vullnetit popullor. Se? Për bazë njerëzve, sepse shikoj, janë shumë arsye. Së pari do nisë nga arsyet negative. Njerëzve i ka ardhë në majtë hundës nga zullumet e kësaj qeverisje. Qof lokale, qof qëndrore. Shiko, të gjitha bashkit e qarku të Gjirokastrës. Dominohen nga keqë përdorimi madhi fondeve, keqë përdorimi madhi njerëzve, nepotizmi i madhë, përbuzja nda qytetarve të vërtet, nda qytetarve të thjeshtë, mungesa e thellësisht e zhvillime pozitive për atë qark, për të gjitha bashkit e qarkut, mungesa e një programi edhe një projekt të qartë për zhvillimin, gjë cila ka quar në varfëri të thellë, gjë cila ka shkuar në shkatrim të sistemit shëndetësor, në shkatrim të sistemit të arsimor, në largim dhe në përzënje nga qarku Gjirokastrës të drejtorive të rëndësishme që ishin aty të vendosura, duke larguar shërbimet nga qytetarët dhe duke ulur zhvlerësuar vlerat e atij qarku, duke dëmtuar rënd edhe atë që ka qenë si margaritare të qarku Universitetin e Gjirokastrës, duke rritur taksat rajonale dhe taksat bashkiake, pra duke mos dhënë asnjë shenjë për të mbështetur biznesin e vogël, fermerët, blegtorët, me çdo mënyrë, por përkundër duke keq përdorur politikisht edhe ato pak fonde mikroskopike që janë për të rimbursuar për subvencione në këto sektor. Pra dhe shumë elemente të tjerë, të cilët realisht kanë bërë dhe kanë treguar që zullumi ka arritur kulmin dëshmitar. Patjetër, këto të gjitha elementë mund të qëndrojnë. Po nga ana tjetër përballë ne kemi, do thoja, kandidatët më të mirë. Kemi Dorianin në Gjirokastër. Kemi Edmondin nëpërmet. Kemi Arianin në Kërcyr, kemi Albertin në Memalijaj, kemi Baftiarin në Tepelen, kemi Adilin në Libëho, kemi Thanasin, kemi Thanasin në Dropull. Këta janë kandidatë ta, nuk kemi, janë një shtatë që e mrekullueshme që është. Bejko ndërkohë i grupimit Alibeaj por demokrat është në Tiranë. Kjo ju a lehtëson disi situatën në të gjithë qarkun e Gjirokastrës, duke qenë se kandidati Alibeaj prej andej u të rrojsh? Unë nuk dua të marr në konsideratë edhe të diskutoj për persona që nuk diskutojmë për demokratat apo jo. Ai është demokrat apo jo demokrat, është një çështje tjetër. Leta diskutoj vetë, zë atë tregon veprimtaria e njeriu. E tregon lufton për opozitën. Lufton për të përmbysur të regjim,
apo në mënyrë apo në tjetër kthehesh në patëricë e regjimit. Kjo është tjetër problem. Kjo është një problem individual që nuk hyn të gjëra, janë zgjedhje personale të çdo njeriu, që unë them që ne kemi 7 kandidatët më të mirë në atë në pyetja ishte kjo, ju a lehtëson disi situatën për Gjirokastrën fakti që Beko është në Tiranë? As e lehtëson, as e rëndon. Nuk ka ndikim. Insignifikative. E kuptoj. Pra, tani, kjo është të gjitha ato që ju listuat në lidhje me premtimet e pambajtura nga ana e kësaj qeverie për qarkun e Gjirokastrës mund edhe të qëndrojnë. Po marrë të mirë që ato që thoni ju. Qytetarët thoni ju janë të zhgënjur në këto vite, pa sepse premtimet nuk janë mbajtur, por nga ana tjetër janë po kaq të zhgënjur edhe nga situata që ekziston në të djathtën shqiptare, janë le të themi paksa kaotik. Që ajo që ndodhi, ajo që ndodhi për shembull këto 4-5 ditë fundit në qarkun e Gjirokastrës tregoi të kundërt, tregoi mbështetjen e madhe, për Partinë Demokratike dhe opozitën gjatë vizitave që bëri zoti Berisha në 6 bashkitë e Gjirokastrës, përveç qytetit, ka qenë 2-3 javë para dhe do vi pas pak ditësh përsëri, ishte një entuziazëm, një dëshirë e madhe e njerëzve për të ndryshim, ishte një mbështetje plot në kandidatëve tanë, të cilët realisht në të gjitha këto bashkitë bën një përgatitje, bën një paraqitje të shkëlqyer të programit tyre. Ndërsa Doriani do ta bëjë në ditët në vazhdim një paraqitje edhe me të gjerë në ambient të hapur publik për bashkinë e Gjirokastrës.